Përshëndetje të dashur miq të televizionit Kohar, ja kur i takojmë sërish këtu në studion e emisionit të pasdites. Uroj që edhe sot të keni patur një ditë sa më të bukur, sa më pak të lodhshme, edhe ta keni mbyllur mirë këtë javë me ditët e punës. Unë njoftoj që të qëndroni në shoqërinë tonë sepse sot të argëtohemi me muzikë. Edhe mysafirët tan janë tre djem që bashkë kanë krijuar një grup muzikor, grupin Ahengu, edhe un kam kënaqësinë të jem sot në studio me Sadat Ametin, solistin e grupit. Arsim Osmani, i cili është në klarinet, edhe Besmir Beshiri në piano. Djema, faleminderit që jeni sot me ne. Faleminderit edhe nga ju. Si e keni formuar si fillim, do doja të dija grupin, për sa vitesh edhe si jeni njohur ju me njëri tjetrin? Me që jam ullur une tu i pari dhe të kishtë dollet. Do të filloja une. Sa i përket grupit, da me thënë, jemi të formuar jo edhe shumë shpejt, po edhe jo një kod gjatë. Pasi dijet në këto kohë aktuale janë ahengjet, dasmat, mbramjet, edhe ishe arsyshme, pasi që në rajonin tonë, pasi takojmë të tretë një rajonit ati, pikës pari... Mungon të një cekim, jo, jo, ta cekim me Besmirin, jemi edhe bashkëshatar. Kemi filluar po, pak më herët, kemi filluar. Pastaj ndërkohë me një dasa mashtu, imi taku edhe me Arsimin, i cili ka qenë si misafir, jo si pjesëmarrës në grup. Pasi që në shoqëri tonë ka qenë një tjetër me klarinet, me saksofon, ndërkohë edhe... Arsimin e kam njofë, për se kam njofë si muzikant, unë e kam njofë si... Si shok, si shok të rajonit, po të rajonit. Edhe nga i moment, unë e kam preferuar Arsimit, në qofë se ka dëshirë tjetë në grupin tonë, Arsimi sigurisht e ka pranuar me gjithë qefë. Arsim, që farë pëlqevit të djemë, i që pranove? Të djemë të në pëlqeva se kishin... seriositet në punë, ishin shumë të shoqërushëm, që ajo qëfar nuk mund të gjesht të se cili. Dhe unë si e ceki sa dhati ishim më një aheng, edhe kërkova nga këto që të mapë pak mundësi që të bëjë muzikë bashkë me këto, edhe unë fillova me sa dhatin dhe bashkë me Besmirin, ishin shumë pranushëm, se unë në fillim, ishin bashkë fillimet e mija se përket muzikës populore, edhe këto nuk më ndaloshin në asë një moment, se unë e kisha pak si të vështirë të kyqen bashkë me këto, po këto ishin bajgi më pritën shumë mirë, edhe i vazhduhum. Ajo është më rëndësi. Masandej me Sadatin ullëm dhe biseduhum që a dëshiron që të vazhdojmë të bashkëpunojmë bashkë, edhe pranova me gjithë qef edhe i falimderoj shumë. Edhe saksisht gati sa vite janë bërë që jeni bashk? Po diku mos gabojemi 7 apo 8 vjetë. 7-8 vite jam unë. Arsimi që jashtë, po. Këto vite ju kam bërë edhe shumë shok, besoj përveç se kolegë. Gjitha sferat e jetës, normal, jemi njohën më mi. A ju pengon kjo në gjatë punës, apo është me letë? Ta kesh edhe kolegun edhe shok të ngushtë. Se ndo njëherë ka ndo një grindje, si që mund të ndodhe me disë gjithë njërës dhe ndikon, reflekton të punën. Mos keçkuptohemi, në gjdo punë, në gjdo projekt, në gjdo aktivitet, ka edhe mos marveshje, ka edhe debati, po. Në fund, e zgjedhin problemi si janë shma mirë. Do me thonë, deri tash, s'kemi pas ashtu probleme. Dhe uroj mos t'keni, edhe më vonë. Edhe... Jo, veç na, po të gjithë letë funksionojnë si grupe, letë funksionojnë korekt, pasi që kone fundit është, ka grupe shumë, ka këngtar, ka muzikant shumë, edhe ka mos marveshje, ka konkurencë, ka, po letë ketë konkurencë të realë, jo, ajo është mirë, që ku ka. Ajo ka penguar pak kjo puna e konkurencës, si e shikoni, apo i keni atë tregun tuaj dhe vazhdojnë në regull në adhuruesit e muzikës tuaj. Bilan është më mirë, kur ka konkurencë. Se bëjtë diferenca, në fund. Po. Ne kemi, do me thonë, repertuarin tonë, edhe aji dasmorës, do me thonë, aji
çfarë vendosen që ta ketë grupon tonë, ai e din se ne çfarë ofrojmë, çfarë muzikë ofrojmë, do me thonë, e din repertuarin tonë, edhe ai vjen direkt ne na kontakton edhe do me thonë ne ja ofrojmë atë repertuarin çfarë bëjmë ne. Shumë raste ka ndodhur në qoftë kemi qenë me një aheng, do me thonë kemi mbaru shumë mirë. Shumë herë ka pas raste, do me thonë, ahengun e radhës që e kam pas në familje, e njëta familje, do me thonë, pikë spari nga kanë kontaktu ne. Po shumicën e rasteve kemi qenë të lirë. Se shë e njerit është e lojlojshme, do me thonë. Dhe ju keni stilin tuaj. Normal, e kemi stilin tonë, e qëfare dëshiron stilin tonë. Jemi munduar gjithmonë të arruaj muzikën e Mirëfill Shqipe, pasi dhe të ceki prap dhe të filloj, dhe të ceki filimin. Kam qenë njëri ndër të parët i cili kam preferuar veç aranjeri, dhe me thanë, ma shkurt me thanë kështu, një sintizajser, të paracitesh në një dasëm apo një ahenë, une kam insistuar gjithmonë që ta kemë edhe një klarinet. Dhe klarinetën. Një klarinet, dhe me thanë, me një periud, me një periud, kam qenë, kam bashkëpunu edhe me klarinetist tjerë, dhe me thanë, deri sa u paracit arsimi, edhe nga e oko, dhe me thanë, gjithmonë çdo aheng, pa marë parasysh, apo ka qenë dasë me malë, apo dasë me ma e vogël, apo ndo një aheng ma modest, unë e kam preferuar gjithmonë, pasi repertuari im është që këngë që i këndoj, janë këngë që për cilën me harmonik, me klarinet, pa me def, me gitarë. Mund që shërë me instrumentet të ndryshme. Po. Edhe për atë shkak, gjithmon kam insistu, veç sintizajseri që të ketë edhe një klarinet paktën, mos jetë banale. Jep më te për harmonin, do është ta klarinet? Sigurisht, ata e vlerëson publiku, 100%. Po ka shtash, ka lojlojt muzikave, më varet kush kënë e pëlqet. Pikërisht, ajo, shijet janë subjektive, se cili ka shijet e ti. Juve jeni me shumë fatë, në fakt, se ku ka më mirë se sa të punosh me shoku në ngusht, edhe keni këtë lloj misie, por le të ndalemi pak të gjithë se cili për jush dhe të më thoni si e keni nisur rrugëtimin tuaj me muzikën. Sa datë ti e edhe solisti i grupit, edhe prej sa vitesh ti këndon? Ndo shta prej vogël ke filluar, por po them këngën si profesionist, në një nivel pak më të lartë. Po, është sakt. Me muzikë, do me thanë, kam filluar nga vitet 90-a, ma sakt 92-shin për herë të parë janë paraqit në skenë, në aktivitetet e shkollës, me thanë, me arsimtaren e cila organizon të, sigurisht që shkolla ka edhe manifestimet e veta, patronajin e 7 marsin edhe, kam qenë aktiv, me thanë fillim me shokët muzik folklorike me qifteli, bile për herë të parë me instrumente kam këndu këngën Okeane Lumit, është një këngë vjetër këndon Mahmut Ferati, sigurisht opinioni e njef shumë mirë. Edhe nga jo ko, kam fillu, po, dhe me thonë, ata që kanë organizu, kanë vërejt talent të këngës të unë, edhe më kanë stimulu, më kanë dimu që të vazhdoj në të ardhmen, po për fatë mirë, në atë periudhë është themelu edhe shoqëria kulturore artistike e fshatit, në të cilën kam qenë antarë ndër të parët, dhe gjatë koncerteve, pastaj për një periudhë shkurt, edhe shokët e mi kanë qenë, dhe me thonë, janë aktivizu, po kam pas talent, po që si ka dit as kushem, po kur janë aktivizu në shoqëri, do me thamë për një periud shkurt, edhe kemi themelu edhe grupin, javlen të ceket, kemi themeluar edhe një grup, do me thamë, muzikës let, edhe muzikës njëgosisht edhe populore dhe muzikë let, do me thamë, do me thamë, ajo ko është 94-95, do me thamë, kam qenë në mosh 14 vjeçar. Shumë të rinj. Edhe shokët kanë qenë, do me thonë. Edhe për një periud shkurt, 6 mujor, do me thonë, kemi themelu grupin, gitar, solo gitar, përcjellje gitar, bas gitar, do me thonë, bateri edhe, si t'i zeser, do me thonë, kemi themelu një grup të kompletu.
Për një periudhë të shkurt, gjatë ushtrimeve, kemi pas kushtet mira, kemi bën prova. Mendimin në shoqërisë artistike të fshatit ka shumë. Po, mos e anashkalojmë atane, do të thonë gjithmonë ata kanë qenë mbështetësit më të mëdhej tanë, do të thonë që na ofruan kushtet. Kemi poseduar me lokalin tonë, me autoparlantat tona, me instrumentet tona, do të thonë që ne edhe instrumente individuale, po shumica kanë qenë të shoqërisë që në kanë siguru ata. Dhe ju ka ndihmuar shumë. Ka qenë fillimi, në kanë përkra shumë, edhe nga jo kokë ne kemi vazhduar, kemi punuar, me thanë, edhe i kemi dhanë edhe një emën të mirë grupit, kemi performuar në për periudën 98, 97, 98, 99, jo pasi që ndodhi lufta e Kosovës, trazirat, si shë arsyshme, me gjerë se kishe kërkes, po 97-98 kemi qenë regullisht në përmbramje, pasi që kishe tetova, nuk kishe shumë grupe, thuaj se hiq, kanë qenë sigurisht legendat, elitës 5. Po ndoshta ishi një zhanër tjetër edhe... Jo, po ne i kemi kënduar këngë të tyre. Edhe këngët e tyre kemi kënduar. Non stop i kemi kënduar këngët e tyre, pasi këngë tona si kemi pas ne. Po. Edhe më të kapshme kanë qenë për publikun, thanat e këngët e elitës 5, sindromët, mjelma, fisnikët. Edhe ishin këngë që i gjithë publiku të ndishte gjatë kohës që i këndoje. Edhe, dhe me thanë, ta kërkoshin 5-6 herë në mbramje, ta këndosh një këngë, pasi që ishin këngë me tekst, me shije këngë. Që avlenin të kujtojshin. Po, dhe me thanë, a ju arsim? Që ishe periuda. Më falë. Periuda, po. Ju arsim, kur keni filluar, dhe më thënë që të ushtronit instrumentin e klarinetës? Instrumentin e klarinetës, unë kam filluar që në shkollën fillore, mirë po shpre... Doa që ta falimderoj arsimtarin e klasës ullët, Sami Elezin, i cili a ishte si shkak që unë sot që jam shkollë të muzikës, ne këndonim këngë me mandolin, edhe e pa diçka veçante. Unë edhe tha, ti djallë do vazhdojsh në shkollë të muzikës. Edhe unë u habita, shkova në shpitë, regoj babës, i thomë se, qëtë shumë ka thonë arsimtarin. Po tha, do shkojmë do të registrojnë. A kemi pas dhe këngë në familje që amarë me muzikë, shkum, unë insistojshë atë jemë në piano, miro po, unë isha viti klasë e tretë, edhe nuk i kisha vitet që të mund vazhde piano, se piano u duheshe që tjetë 6 vitet, edhe unë nuk arita. Më thanë, do shkësh kontrabas, unë nuk i kisha ide në qëfar ishte, kur shkove e pash ishe një instrument, ti mathash, të trambi, super shtatë të tesë. Nuk mund të ishë, vetëm, kur tha, erdha prap shpik, edhe më thanë, ti vesh klarinet do vazhdojsh. Edhe unë, Klarinetën e njëja, edhe në përdarës më kur kësha pa, më pëlqeshe dikush kush bënde muzikë të mirë, ja pëlqesha tingullin, edhe ajo kja si fillimet e mija të para, mirë po masë ne edhe shkollën e mesme e pata të muzikës, në gjithashtu me degën e klarinetës, në fakultet, prap e përfundova fakultetin e arteve në klarinet, të profesori im Arben Aslanaj, të cilën e përshëndesh shumë, gjithashtu me dy profesorët e mi, Ramin Mustafan, edhe kolegun Ramadan Osmanin, e formum edhe ansamblin e parë Shqiptar Korona në Macedoni, me të cilët kena fillu edhe mbajmë koncerte. Keni shënë të gjithë me klarinet? Të gjithë me klarinet, ishë në ansamblin e parë Frimor Korona, me të cilën muzikën populore Shqiptare e e solën me një frim klasike, që edhe të shofin, edhe tjerët të shofin se ne kemi pasuri, pasuri të muzikës tonë. Edhe është muzikë që mund të cilët, edhe ndryshë edhe prap t'i ngëllon shumë bukur. Kena majtë koncerte të mirë. A juve besmirë se e kini njësër mardhënjën të uaj në pjanën? Si që sekën edhe kolegët e mi, edhe une fillimet e mi janë muzikë, në parë respektivisht që në moshën rinore, moshën 8 vjeqare, atë erë me një iniciativ të prinderve, të babaj, kanë registru në shkollë filore të muzikës, në instrumentejnë e harmonikës kam qenë atë erë, pas taj e kom vazhdu me shkollën e mesme të muzikës, dhe fakultetin gjithashtu e kom baru, gjithë janë ndërlidhëm, e thanë, në muzikë. A e mendonit prej fëmi që këtë do ishte
Ndoshta herën e parë që keni patur një prezantim në fundin e fillim. Ky do ishte profesioni juaj. Unë për veten fillim të tregoj drejtën kur kam filluar për muzikë, të mëshoj, s'kam desh. Do isha në futbol. Futbol, po, si qëta fëmi. Po, e në atër printin edhe muzikë më qojshë edhe në futbol. Pastaj njerëzit, njerëzit pastaj, njerëzit pastaj më shifshin në përshi, unë e shkojshë në trening, kur shkojshë në shkollë muzikës, me raqet tesha, treja, edhe më thoshin... Fitovi muzika. Po, qëfar, më thoshin, qëfar shkojnë për futbol? Ja, ja, në përshi, në përshi, shkollë muzika, atërë unë e, kur fillovat vedison, atash, vazhë muzikë. A jeni të kënaqur tani? Kërë shikoni zgjedhjen tuaj? Këni bërë zgjedhjen e dur, le themi në i farë mënyrë që jeni futur në rrugën e muzikës? Unë për veti po, se këtu e kam talentin, të me thonë. Kjo është e që më bëjë më mirë? Shembol, në landat shkencore, dhe në gjuhët nuk kisha aqë... E kisha par vetin që nuk kisha qatë? Nuk kisha aqë shumë landat e muzikës, dhe me thonë më shkonin, edhe e pa se nuk e kam gabu këtë drejtim që fare kam vazhdu. A këngëtarët tuaj të preferuar kur keni shënuar të rinj? Nuk besoj se keni dëgjuar vetëm muzikë popullore dhe qytetare shqiptare. Edhe ndonjë zhanër tjetër të muzikës e keni dëgjuar, ndoshta rockun ose... Po, unë personalisht, do të them, në atë kohën time, këngëtarët preferuar kanë qenë, si zakonisht që i preferojnë të gjithë, shumica jo të gjitha, Sinan Vllasaliu, Ilir Shaqiri, Mahmud Ferati, nga grupe... Po ta konfirmojnë edhe shokët. Elita 5, të me thonë, që s'kanë zavendësim si grupë të të varë. Këta, të me thonë... Këngëtarët që janë këtë që... Po, gjithë këngëtarët e mirë, në kam pëlqejtë edhe vazhdojnë të më pëlqejtë. Në me thonë, ata që e kultivojnë muzikën e pastër, muzikën e mirë filtë. Shta, zhanret e huja... Kanë ndërhyrë edhe muzika shqiptare. I ndëgjoj shumë pak, zhanret e huja, më interesojnë qatë shumë. A juve vetë performonë në mëte për këngët popullore dhe qytetare shqiptare? Jo, sa për repertuar, do me thanë, i interpretojmë gjitha zhanret i interpretojmë si është më së miri, do me thanë, duke filluar nga muzika folklorike, dhe me thonë që është baza. Muzika populore, muzika në letë, po, shtash, në kushtet jash zakonshme, për edhe disa kanë. Ke edhe kërkesa. Po, vajt edhe nga kërkesa të publiku. Po, njerë nuk mundet që përherë repertuarin tënë të shfaqis të publiku. Ndërhim publiku. Njerë të kërkondë, edhe ne muzikën kërë e bëjmë, dhe me thonë, proba në shpi. Po, kërë në që A ka ndodhë ndo njëherë? Jo, para ta, sadatit që apim dorë. E ka memorien e fortë. Gjendë, cegët një rast. E ka, dhe përtuar ka shumë. Bile me një dasëm, ka qenë dasë me mirë shumë, edhe kemi qenë të bëha muzikë, unë të këndua dhe kalon një misafir, duke kaluar para meje dhe vishë më shtafrua, pasi që zhumë, më ka thanë, a mund një këngën e Tahir Sinanit? A ma e vishëm më ka thanë, Ta më thot, jo se ja ka marrë mendjes që mundi ta gëndoj. E dhaj ka dalë jashtat pëj cigara, nuk e di shka. E dhaj sa alargu, dhe me thanën ka ndodh edhe ritmi, edhe ritmi ka qenë, dhe me thanë, kënga, ritmi njëti ka qenë në atë këngën e Tahir Sinanit. E dhaj sa ka dalë jashtë edhe unë e kam fillu këngën e Tahir Sinanit. Aj kur ka këthi, edhe në basë më zemë në ka thanë, asë njërës më ka marrë mendja që do të fogë është dretë me njërë. Kjo bunë e repertuarit është si rezultati asaj që ka qenë aktiv non-stop, në shoqëri, në grupe edhe normal, ke qenë non-stop me repertuarit ndryshëm, sa jo ndimo, do me thanë shumë. Këngën e mirë, këngët e cila më pëlqenë, mjafton një herë apo dy herë të ndigjoj, do të cek edhe këtë një këngë që e këmë gëndu, sa herë dhe ka qenë hiti imaje, në atë periudën më të hershme kur kemi i bërë muzikë që e ceka pak më herët për me grupin. Me grupin të uajtë parë. Në përpo, në për anjëgjë. Ka qenë kënga që se këndon kërkush edhe e kam kërku edhe në YouTube, se ne kam gjithë, e kam gjithë vesh me një folklor qifteli. Kënga Mine Mori Mine, është këngë Dibrane, më mërmendje. Ka qenë Shumë herë dhe kam t'gjigju, kam qenë me një dasëm, si misafir, i ri kam qenë me gjithë, këndon të Elita 5 me një dasëm. Edhe... E kanë kënduar atak të këngë? Arifi e këndon të Mine Mori Mine, më pëlqeti shumë,
Një herë kam dëgjuar dhe kërkam ardhur në shtëpi. Do me thonë të nesërmën kemi dalë më prova, kemi dalë të më prova dhe i kam thanë u thjetësit që ishe. Dhe. A mund të këndojmë që këtë kanga dhe para ta, edhe për mu ishe tabu e jo, se kështë në ngjua asë njere, po e analizuam ashtu si edhe fillum të këndojmë. Edhe nga jo ko... Ka ngell pjesë e repertoarit. Po, po, jo që tash, se këndojmë gjatë shumë, po në atë ko, me thonë ishe vlend përmendet me një, ishë në program, mbash në një program, të Radio, më zgabofsha Radio Bleta, apo Radio Fama ishe ma erët, ka qenë ati moderatori juaj Bekimi, ka qenë u thjeqës i programit, edhe kam qenë, ka qenë një shok me akustik gitarë me mundë, me thënë që ishë në gjdo të mërkur në program të natës, dhe me thënë. Edhe. Kërkesa ishe ka 2-3 here telefonata, ka mundësi sa dati të këndonë edhe një herë kanë dhe në mine, mori mine. Edhe jam identifiku në shumë vende me këtë këngë, mine mori mine, është këngë e mirë. Gjithmonë këngët kur i këndonë me shpirt, po, dhe publiku po, e këndonë, po, si ka këngë që e këndonë veç goja, po, ka këngë që e këndonë shpirt, i e këndonë në gjithë trupi, dhe shpeshtën në qoftë se këndoj këngën me gjithë trup, me gjithë shpirt, dhe me thonë e këndoj veç të mbushi repertuarit, po, ose t'ja plëtsoj dëshirën një misafirit ose një... Edhe publiku e ndjen edhe nuk e vlerëson ashtu sigurisht, si duhet. Sigurisht. Por neve bashkë me publikun tani do ta ndajmë një nga performancat tuaja, një këngë të kënduar për jush, edhe do rikthehemi sërish në bisedën tonë. Ja ku jemi rikthyer sërish në studio me djemtë e grupit Ahengu, edhe unë do ju pyes në çfarë aktivitetesh më tepër merrni pjesë, për çfarë ju ftojnë më tepër familjet. Kur kanë dasma Ahengu thjeshta familjare, për çfarë keni pëlqyer më tepër pjesëmarrës? Dasma ne vi themi nga Shqipëria dasma vetëm kur janë me çifte, a këtu përdoret dasma edhe për jo, tash konkret i quajnë dasma, pasi po, është manifestim, çka është dasëm, nuk ja, bë, tash aktuale, dihet janë ahengje dasmat. Mbramje kash, jo kash unë pak, ka mbramje, po s'kone fundit nuk kemi qenë, s'kemi qenë prezent na për mbramje, po nga ki moment u bëj apel organizatorve, lirisht letë na kontaktojnë. Se reportorin mundet edhe... Po sigurisht. Letë na kontaktojnë për çdo mbrëmje, për çdo organizim, për çdo manifestim. Ju jeni gatshëm. Dasma stash, gjithë manifestimet bëhen me muzikë. Bëhen me muzikë, çdo manifestim. Marë parasysh është martesa, po që organizojnë familje, do me thonë, pa muzikë nuk i bëjnë. Edhe ka qenë fati, shkurt me thonë, është fati jonë. Është fati jonë që ne meremi pikrisht me këtë punë. Pse ka natyrin, na respektojnë. Është që mjaftoj shumë i kënaqshëm tregu për juve si artista. Do më thënë nga publiku, apritet mirë edhe po theme dhe fitimet materiale. Se në fund fundit edhe ato ka rëndësinë e tyre. Nuk duhet vetëm të pëlqesh edhe të duar të rokitesh. Po, jo, thamë drejtën. Këtë punë e bëjmë për pare, sigurisht, si gjithë. Në momenti që ka losë profesion... Por jo me çdo kusht, do me thanë, një afrojmë repertuarin tonë, kapacitetin tonë, mos të në shkëllim në shkëllim edhe në për në otë burash, bëjmë në blidhe në... Ka pas raste, kone fundit, pasi që këndojmë edhe akustik, këndojmë akustik, së ta shkone fundit... Stinës gjatësinës së dimrit, kuptohet aktivitetet mungojnë... Jam pak në datë. Po, edhe ka, sidomos, gurbeqit kur vinë, gurbeqit kanë ma shumë dëshirë. Kanë dhe malë në tyre, edhe mblirë. Organizojnë në për shpjate vete, kemi qenë, ka pas raste, kemi qenë, kemi kalu shumë mirë, kemi kalu, dhe me thonë. Qifteli, sharki, def, harmonik, klarinet. A qëfar tema shprejken më te për këngët tuaja? Këto të dashurisë, kurbetit... Pa kuptohet... Edhe qëfar kërkon edhe publiku? Po, qëfar kërkon?
ta cekim të jemi të realt, pasi që bëhet si është vendi, bëhet ko vendi, po. Edhe nuk mund me një dasëm e cila ka karakter festiv, do me thanë. Nuk është në regull të këndosh ti tankon këngë patriotike, apo këngë të gurbetit, këngë... Pa... Mas shumë për po. Për edhe i kërkojnë. I kërkojnë me të madhe, i kërkojnë me të madhe, do me thanë, po... Punojmë me një publik, punojmë me një publik të cilët janë të kuptushëm. Edhe shpesherë, do me thanë, në ndigjojnë që ka u preferojnë. Jo, dvinaj me gjdo kusht ti këtë këngë dhe këndosh, pasi që... Ata jeni edhe prej kaq vitesh edhe ata ja u besojnë. Po, po, sigurisht, po jo rastësisht vjen të kontakton kur ka dasëm apo pa marrë parasysh çfarë manifestimi familjar. E thonë si zakonisht na për dasma, kuptohet këngë dasmave, këngë dashurisë, por jo këngë banale. Ma te për dashurisë, kuptohet, ata janë bashkimi një çifti, djalit me vajzën. Edhe ku ka më bukur se ti këndosh dashurisht. Normal, sigurisht. A për ne ka momente donjëherë sofër kur bëhem, këndojmë, atëherë preferojmë këndojmë këngë patriotike. Normal se atëherë e li pandaj ambienti ja gjen. Ja kërkon ambientin, do të thonë. Është aktuale kohën e fundit pasi që s'mbaron një dasmë mirë, dasmë madhe pa mos më i këndur disa këngë ulur kam kriç ashtu që thotë. Rreth sofrës, po, jo, traditë, e ka moqme që nuk e ta nashkallohet. Është një traditë, është një vendimi që lumë, në me thonë që është mirë gjdo dasë. Për të prezat e ri që ta dëgjoj një kam, që ora këndu edhe ma herët. Se dasmat shqiptare janë bërë edhe ashtu, jo veç Talava, Mermin. Jo, Talava si janë përfare më përpare, da një kemi filluar ne t'i bëjmë Talava, po. Edhe shyshyr zotit, ka edhe këngëtar që nuk i preferojnë të bëjnë pazare për shkak të muzikës. Edhe atë i gjeni dhe ju, dhe ju falenderojnë. A për neve sot, qëfar do nga këndoni ditë shkak shu, a kapela në studio? Një ka. Pa, unë kisha thamë pasi tema aktuale në vendin tonë, po gjithë në Shqiptarin, po sidomos nuk shkoj unë shumë larkë në Tetovë, se Tetovës i kam kënduar sere dhe kam qefti këndoj, edhe gjdo këngë në qëftë se përmendet Shkupi, Kosova, une e përmendit Tetovën, do me thane, ndryshoj tekstin ati, pasi edhe kësaj here, brengë Tetovës është ikja e të rive nga vendi, që është për të ardhur keq. Fati është ashtu, edhe une kisha pas dëshirë një këngë gurbeti të këndoj, pasi që edhe mundohem të interpretoj ma mirë, po edhe... Edhe ndje. Ja vle, po ndje. Edhe ja vle. Kur t'jeni gati. Po. Solistik. Po e lini në në, me duar në gji, po shkoni ju atje, kus ju do nas njeri, Tetova po qan, Tetova po thëret, bihe mos më lini, të mjere të shkre. Parinin që kemi, edhe vendi është i kohët, tani edhe dasmët, po i baj me lo, Tetova po qan, Tetova por në kohën, këthehu ojrini, e lere advën. Tash s'po bjeshi, ash krisur qeli, nga lotë të temi, nuk po më zëndjeli. Dhe huoj rini, nëna po thëret, kur të tova lotë ma mos të ket. Kaq. Lëmë të goja, në ke emocionuar shumë. Vërtet, në ke emocionuar shumë. Dhe kjo është tema besoj që gjithmoni prek njerëzit dhe i bënd të lotoj. Po. Por fatkesisht, të thamë dhe me herët, kjo është realiteti jonë. Mundojmë i ta kalojmë këshu dhe duke i thurur këngë. Po, po. Duke organizuar festa për gurbeqarën, për gurbetin. Po, mjaftojnë t'i kujtojmë edhe. Po, po, gjithmonë.
pa ata smujmë. Në çfarë vendesh shkoni përveç Tetovës, që është vendi juaj dhe i këndoni edhe shkoni më shpesh, a keni shkuar edhe jashtë Tetovës për të performuar? A ka patur ftesa dhe në vendet e tjera? Tash, dhe cekim prap, aktuale janë ahendje dhe dasmat edhe, si zakonisht organizohen ose rezervohen ma herë, gjithmon, me një periudhë një vjeçare ma herë edhe, shumicën i rezervojmë maherët, edhe si zakonisht në rajonin tonë, kemi publikën tonë, edhe po ka pas kërkesa, edhe jashtë Tetovës, po ka ndodhë që kemi qenë edhe të zanët, po ka ndodhë që s'kemi mund gjemë një gjutë për bashkët për të vendosë sa do jemi jashtë, kështu që jashtë Tetovës shumë pak, jashtë Tetovës, po ne jemi të hapur për të punojmë me gjithë publikën, me gjithë rajonet, pasi që kemi kapacitet. Nuk e thojna ne këtë, po e thojnë publiku. Po, e thojnë publiku, pasi që disponojmë me repertuare dhe me zhanre gjitha rajoneve, i interpretojmë si është më smiri. Se muzika populore shqiptare njëjtë, kultivojt kudo edhe përshehet. Vlen të cekë, se gjithë edhe ishim pjesëmarës në Zvicër, të bashkëfetarë tonë, që e bon një organizim, edhe vendosën që ne të jemi ata që të i arktojmë gjatë natës. Me thamë, anë artistike... Edhe ju falemderojmë prej këtu nëse ndjekin. Po, sigurisht që në ndjekin. Respekt pa fund për gjitha ta bashkëshatarë që gjendën atje. Edhe që i kujtojnë muzikën edhe nostalgjin që zgjoni juve me këngët tuaj për vëndin e tyre. Ando njëhera e kini menduar të hish një dorë nga muzika? Ti përkushtoni ndoshta një profesioni tjetër? Apo uroni mos të vi kjo ditë? Unë personalisht, do të them, nuk e kam bash profesion muzika. Po kone fundit edhe ka kalu në profesion, po nga muzika s'kam menduar dhe s'menduja s'kam njëherë që te këdorë, pasi që qëtësi. E keni në terapi shpirti muzika. Qëtësi, shpirti, qëtësi. Profesionin lidhet me dhe me shpirti. Kur del shpirti, del e dhe jos. Barojnë edhe ata. Po s'kam une personalisht s'kam mendur asë njëherë. Pasi që në të fillimet e mija, kur kam fillu për muziku, unë s'kam kujtu se do të këndojmë në për dasma, apo në për ahendje do të këndojmë me pare. Shkurt, thonë. Në të fillimin tonë kemi pagujt edhe hargjimet tonë, po kemi performu në për lokale, në për maherët, kërë kemi bo muzikë. Së kemi pas përfitime nga jo, po e kemi bo me shumë vullnet, me shumë zërë. Po edhe sigurisht në qoftë se ndalit ki avas kjo punet dasmava hengjeve që janë qëtash, une personalisht... Vetëm po vjenë në rritje me sa shopo. Vashë zoti, une zdo të ndale mas njerë, sa do të kemë frimën e fundit, këngën do të kemë me vete. Edhe është mirë se këngë nuk të ndalë do të askush. Kësë ke publik, ti mund të këndosh edhe për vete ndonë. Gjithmonë, kur janë vetë, kur janë. Kënga zbutë edhe ujku, më thotë. Po. A grata i zbusni dhe edhe me këngër? E që kjo është pak e shkirë, edhe se kene gjithë formullën e kësaj. Po, kënga nuk... Asë kënga nuk i zbusë. Po, s'lanë, nuk lanë të kënoj se non stop veç ato të shkëdojnë. Sigur janë dhe fëmi të vejgjën pastaj. Sëher kujtonë, gjdo këngë që e këndosh, më ndonë që ja këndosh qëtër kuj. A, për këk i këtë këllë. Kujtja kushtove, pëse e kushtove. Ajo kënga, së në mbrojnë e tash. Po jo, gratë, besoj se kanë qërën mbështetje shumë e madhë. Sigurisht, vlenë të seket ajo, pasi që... Ne e kena një profesion. Nuk është e letë të ti ki bashkëshorti me orë të të e lartë. Kuptohet edhe mos ketë asë një reagim, po të ketë stilistet janë gratë. Janë gratë, stilistet. Por jo, stesha të breton. Po prap, fundit zgjedhi unë që do të veshi. Ashtu. Në njerë, po bashkë, pse ka vunë ajo? Unë e jo, thamë, dhe veshi këtë sot. Janë ta momente tjetës për diqme. I falemderojmë që farë në digjojnë, se non-stop ne jena, se muzika nuk është një që farë emësoj sot edhe që ajo ngellet. Ajo është shkencë edhe non-stop ti duhet që të hecish me kohën, të adaptohesh të këngë të reja. Për ditë dalin këngë të reja, normal. Për ditë këngë të reja dhe ti non stop dhe qesish të shtrojsh që ta mash në kontinuitet punën. Me hapin, me kohën, bëmë. Edhe dojtë të shtrojsh edhe ti non stop, kur bësh muzik,
ajo i rinë veshtë dhe dënjerë thot ata, delosh mo se në bone për në mërzit. A janë kritike gratë për mënyrën se si ju e bëni muzikën, si këndoni ose si i bini instrumentave? Në disa raste... Këtë që nga bim këtu. Në disa raste, po, në disa raste ka ku na kritikojnë, po në fakt edhe kritikave më mësën. Kush i pranon? Në varet kush si i pranon, po. Edhe gjithmonë kritikat vim për mirë, sidomos kur vin nga njerëzit e dashur të zemrës, kritikat ndihmojnë ti profesionalizohesh më tepër në profesion. Unë ju falenderoj dhe njëherë shumë që ishit sot me ne në studio. Ju falenderoj për muzikën e bukur që sillni gjithmonë te publiku. Ju uroj shumë suksese, uroj që të jeni gjithmonë bashk. Edhe të jeni sa më shumë aktiv. Po, faleminderit edhe ne. Ju përshëndesim dhe ju falenderojmë që na ftuat. Faleminderit edhe njëherë. Në emisionin tuaj. Të dashur miq, ne këtu do të shkëputemi sërish për pak muzikë, një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi sërish në pjesën e dytë të emisionit të pasdites.